pas të ndodhë e gjarja? Ka pas urdhë në mërëtje në 2014 në priburit. Ka pas urdhë në mërëtje në 2020 në prikunatit, prikëthisjan bërgë. Ka pas urdhë në mërëtje prapë në 2020 në 2019 prikunatit, në 2020 në prapë prikunatit, po prikëthisjan bërgë. Me një fjallë, apo një jetë luftë, dhe në 10 vite luftë në shkri, edhe sërë në kanë përfunu me 7 vite luftë, po i ka dhënë edhe plumin në sërë shkri zvogën. Edhe unë, po nuk u dhe vendim, i dënim i përjetëshëm, me mu janë të lujtë, nuk janë të dhënë vendimin si duhet. Mu po më rastit në banë, së ku me tanë hutrën, si një e vravë e vravë të tjire sa u lirum, edhe qemi të klashim për këtë vendim. Kush i ka fëmijë të jetë mirës, kush i mban? E majon vajzën. Vajzën e majon qysh të kale, se i ka heku mua edhe për i banane, ta vel kusht muje, e të fëmija vetë të shu 12 rasa.